Mirëmëngjes dhe përshëndetje të nderuar miq, mirë se u gjejmë edhe sot në takimin e radhës së premte, data 26 prill 2024, jemi transmetuar drejt për drejt si çdo ditë në fakt, nga hëna në shtunë prej 7 deri në orën 9. Në orën 9 pikërisht 7 fikse të nisim me emisionin Ora juaj dhe për takimin e sotëm, ku në minutat e para si për herë ju dini tashmë do t'ju përcjellim dhe informojmë përmes faqes sonë tuaj Bitora News.tv zhvillimet kryesore të 24 orëve të fundit. Dhe do të themi për fare pak minuta për të nisur pjesën e komunikimit me ju. Dhe fillimisht me lajmet nga vendi në HoraNews.tv, bëri emisionin te Rai 3 gazetari italian në rrëfen ngjarjen e pazakont, si shpëtova jetën shqiptarit që ishte e paguar për të më vrarë. Alizotje ka me shqiptarët, janë bërë sklevër, duhet të ishin rrugëve, me këtë që ndodhi me Rai 3. Kontrole 24 orë në 7 ditë, balla zbatoni rregullat e qarkullimit rrugor. Me minaj, nuk janë parë me vëmendje të gjithë elementet e shëndetit në sistemin e shëndetësisë. Ka lindur me një sëmundje në zemër, 32 vjeçari nga Përenjasi, kërkon ndihmë për operacionin, duan 30.000 euro. Mjeku specializant i spitalit të traumës, thanë nga jeta në moshë të re, përfitoi nga amnistia, sa po doli nga burgu, vodhi një makinë në Korçë, arestohet i riu. Atentatin ndaj policit Gjergj Ndërshtiqaj, autorët lëvizdin me targat blokuara nga policia që në 2010-ën e pazakont përfitoi nga amnistia dje sa po doli nga burgu bën vjetin e radhës. Studio e arkitektit amerikan Stephen Hall fiton konkursin për ndërtimin në Expo Albania. Sherë fizik në bashkinë e Pukës punojnë si të përleshet me drejtorin e burimeve njërzore, ndërhynë edhe kryetari. Në kërkim për plagosjen e shoku të tij, shpallet në kërkim 40 vjeçarin, po gradec kërcenohi me armë punojnësit e task forces. Kryo manovrat rrezikshme me makinën që sapo kishte vjedhur, arrestohet 37 vjeçari në Shkodër. Gjipe po ndërtonin 4 lokale pa leje, arrestohet një person në kërkim 3 të vdjerë. I dënuar me 4.6 vite burg, pra nga polakut në Shkodër. Kultivuan kanabis në Sera, spak i detajet e aksionit, 6 arrestuar dhe kontrollën në banesat e 9 personave në Hetim. I akuzuar si pjesë e dosjes 5D, drejtori i bashkisë Anton Punavia, paraqitet në spak. Ndodhe dhe kjo, Debora Keçin në nënhetim nga SPAK, Alketa Vejsiu e nxjerrë si model, mburgu i vërtet që ka njeriu është frika. Vrasje në tentativë dhe vjedhje me dhunë arrestohet 23 vjeçari në Fierë. Aksion malësinë e madhe, policia kontrollon në banesa, raportohet për disa të arrestuar. Thas me ashash në Korçë. Kapen dy persona që po dëmtonin tashistin, sekuestrohet një Audi në një sasi eurosh. I shkaktuan shtetit 1 milion euro dëm pasi lëshonin fatura fiktive, prokuroria kërkon arrest në burg për dy persona. Fati keq, Sokol Sinomati, Laqelin, se përfitoi nga amnistia, arrestohet në Vlorë. Në kërkim për rrëshvetin 2.5 milion lek, kontrollën në zyrat e Inuvit Elbasan, çështja do i kaloj spakut. Nusja në Lushnjë dhunon vjerin për pronën. Vodhi 3 automjete dhe targat e 12 të tjerave, arrestohet 22 vjeçari në Dibër. Emrat nga kultivim dhe shitje droge, organizatat kriminale, arratisje dhe vrasje ekstradojnë 6 shtetas të shpallur në kërkim ndërkombëtar. I dënuar në mungesë për mbajtje pa leje dhe dhunë në familje arrestohet 35 vjeçari i shpallur në kërkim. Plumbar dhe Reneas gjen trupin e pajet 58 vjeçarit në rezervuarin e Përenjasit. 100.000 lek vota në Vorë, spak mbyll hetimet që ndosin në Agim Locit në GKK, i akuzuar për korrupsion zgjedhor.
Filloi me armë drejt automjetit, shpallën në kërkim 39 vjeçari nga vau idejës. Pamjet po transportoni kanabis me makinë, ndalojnë dy persona në Korçë. Zhduket 58 vjeçari në prejnjës dyshosë është vetëbytur në rezervuar. Ka Londra drejt Tiranës, ekstradohet 34 vjeçari akuzuar për vrasjen e ish efektivit antidrogës. Zhduke e djali të zyrtari dëshishit, 12 vite më parë dëshmitarët e pa me dy persona njërisht e veshur me të zeza. Shohim lajmet nga politika. A do tjetë kandidate për kryeministre, tabaku ambicjet janë legjitime për këdo. Meta nëse kryemadhi do tjetë në kryesi, duhet i nështrohet një votimi. Ramaj, të gjithë ministrat e Tiranës janë njërës kot politikisht, bëjnë qëfar i thot kryeministri. Zibraka, Karaj, dosja është në spak, Bardhi nuk kanë nxjerrë një dosje të re. Hitaj, reportazhi i emisionit Report në Raj 3 ka pasaktësi, nuk krijon kosto elektorale për Ramën. Kepi kundërpërgjigje Ramës drejt emisionit të Raj 3 ishte një autogol, prisha mesazhe ambasadorëve, shihni dokumentarin e Raj 3, qeveria e Ramës dhe mafia janë sinonime. Konventa e Partisë së Lirisë Nesho kemi ndezur motorët, kjo qeveri prodhon vetëm skandale. Nxibraka, Bardhi përgjigjet Ramës, shpejt do të marrë vesh nëse kanë bërë apo jo kallëzim në SPAK. Partia e Lirisë prezanton programin për bujqësinë, meta Shqipëria do të jetë fuqi eksportuese. SPAK rrezoi padinë të vëllait ndaj Bardhit, Rama, kallëzimi që s'qen ka bërë, u është shitur si sapun për djathtë italianëve të atij emisioni të turpshëm. Në 24 orë u arrestuan 20 persona, balla, policia ka arritur forcën goditëse. Zbardhet agenda e konventës së Partisë së Lirisë. Blushi zbulon detajet nga dekori me kuqezi të rekordmenët dhe pensionistët pjesëmarrës. Protesta para bashkisë, policia thiri organizatorëve respektoni ligjin. Si do të hyni në zgjedhje, Basha nuk ka shanse që vula t'i shkojë Berishës. Vetëm zhurmë të shëndetësia dështon sërish mbledhja e komisionit hetimor. Partia Socialiste miraton nisjen e hetimit parlamentar për kontratat në shëndetësi, kalojnë dhe kërkesat e opozitës për marrjen e provave. Dështon sërish shëndetësia, metaj dolën për një pushim të shkurtër, kryetaria mbyll mbledhjen në mënyrë të njëanshme. Nuk ka kallëzim për Olsi Ramën, SPAK nuk regjistron as kërkesën për paditëreme ndaj Bardhit. Kërkoj lejen për betimin si kryetari i Himarës, gjykata e lartë nuk pranon rekursin e Fredi Belerit. Këllici publikon emailin tjetër si u vodh buxhetit i Tiranës duke paguar kompaninë e inceneratorit për punët publike. Vërzim Basha, jap se ndërkombëtarët toleruan vjedhjen e zgjedhjeve të 2021-shit nga Edi Rama. Muçullari rendit 99% të punëve të dështuara, të premte mbashkohemi në shesh për para bashkisë për çlirimin e Tiranës. Bashkëpunimi mes institucioneve Spiropali takim me presidentin Begaj, anulimi i fazës së dytë provimit magistraturës, çupi të anulohet faza e parë procesit përsëritet nga fillimi. Reforma zgjedhore zbardhë propozimi i PD-s për zgjidhjen problematikat të zgjidhen problematikat e raportit të OSB Odilit. Vokshi ndrecës administrator këto kërkoj Aramës, kur të kërkoj falje për varjet e firmosura nga Jati. Meta të regon kushtin e vetën për të bashkëpunuar me Sali Berishën, të mos bëj kompromis. Po bëni shantazh kompanive për të vendosur në gjoba, deputeti socialist Vokshit nuk keni qëllim hetimin e koncesioneve në shëndetësi. Ekstradimi i Donald Hoxhës balla vion puna me Interpolin për gjetjen e personave të fshehur nga drejtësia. Rëgoshojmë lajmin nga rajoni. Shtyhet votimi në OKB për rezolutën për genocidin në Srebrenicë. Bisedimet për dinarin sërish pa rezultat, kryen negociatori i Kosovës, Serbia ka qëndrime shqetësuese. Bislimi Serbia kërkon që strukturat ilegale të financohen deri në krijimin e asociacionit. Zgjedhjet presidenciale në Republikën e Maqedonisë së Veriut, në Xhezairi, rezultate të pritshme të bloku shqiptar kemi fitues Osmanin.
Zgjedhjet Maqedoninë e Biu e pritshme për si e kandidatin të opozitës, shkalla fitore shumë e madhe. Lista serbe kërkon themelimin e asociacionit sipas marrëveshjeve të 2013-s dhe 2015-s. Ndihmoi vrasësit e SB-s, lirohet nga burgu Babaj. Koçi, Serbia e ngurtë për dinarin, vështirë të zgjidhet ka mungesë të presionit ndërkombëtar. Sasia më e madhe a shashit e kapur në zonë përfundoi në pranga dy shqiptarë në Greqi. Zgjedhjet Maqedoninë e Veriut, Bujar Osmani jam thellësisht i nderuar dhe i përulur nga besimi dhe mbështetja juaj. Kur më shaj nënën, spendohem, grushtoj deputetin e ekstremit të djathtë dhe rrezikon 10 vite burg. Takimi në Bruksel për çështjen e dinarit serb në Kosovë. Presidencialet, Siljanovska, Davkova dhe Pendarovski në rrethin e dytë të zgjedhjeve. Erdhën në Kosovë 23 vjeçari, shtypën makinë dhe i merr jetën një personi. A do të vendosin shqiptarët për presidentin e Maqedonisë së Veriut në 8 maj? Nga fotografimi i votës të fituesja presidencialeve, gazetarja skanon zgjedhjet në Republikën e Maqedonisë së Veriut, shkopi fitore e thellë e VMRO-DPMNE-s. VMRO-DPMNE kryeson presidencialet, Siljanovska, atë që premtoi do ta realizojë, Mickovski kërkon qeverinë bashkë vlenë. Davkova e VMRO-DPMNE-s kryeson garën presidenciale në Maqedoninë e Veriut. Shumica vendeve të BE-s proheqje së masave ndaj Kosovës. Kosova në rrugën drejt andarësimit, a e ka asociacionit Chelsea-n e Këshillit e Evropës? Në Bruksel takimi kryen negociatorëve për dinarin serb. Obrajin bisedon me kurdin, SBA presin për parim urgjent në themelimin e asociacionit. Të radhës lajmet nga bota. Bëri këngë për Mahsa Aminin, reper iranian dënohet me vdekje. Gripi është ende kërcënimi më i madh për shëndetin global, nga çfarë friksohet Organizata Botërore e Shëndetësisë. Lukashenko, në Bielorusi janë dislokuar 10 armë bërthamore ruse. Gjykata e lartë shqyrton pretendimin e ish presidentit Trump për imunitet absolut, ndërsa ishte në detyrë. Shefi i NATO-s fluturon me aeroplan ushtarak mbi Gjermani. Shkel Fustani dhe rëzohet në sken, këngëtarja vdes në mes të koncertit. Rusia vë veto nda rezolutës OKB-s për ndaluar armët bërthamore në hapsirë. Shkencëtarët thonë se kanë zbuluar vendbanimin e parë të gjithë racës njerëzore. Banorët e Venecias protestojnë ndaj tokës së re të hyrjes për taksës së re të hyrjes për vizitorët, po kthejnë qytetin në park zbavitjeje. 120.000 ushtar Ukrainas në kufi me Bielorusin, Lukashenko kundërpërgjigjemi me armë bërthamore. Shirat e dendur dëmtuan ambientet e burgut, arratise 118 burgosur. Libraria kombëtare franceze vën në karantinë librat e vjetër të dyshuar për përmbajtje helmi. Gjykata e apelit të New York rrëzon dënimet e producentit Harvey Weinstein për krime seksuale, kërkon rigjykim. Përhapen protestat pro-palestineze në SBA, universitetet ngren një kamp me tenda. Studimi fusha magnetike e tokës pothuajse e njëjtë me 3.7 miliard vite më parë. Anulohen mira fluturime për shkak të grevës së kontrollorëve ajrore në Francë. Zbulohen 392 palestinezët e varrosur të gjallë nga ushtria izraelite në varrezat masive të spitalit Nasser. Moulin Rouge bien velat nga klubi famshëm i Kabares në Paris.
Rusia pro armëve në hapsirë, Kremlini rrëzoi rezolutën për ndalimin e garës armatimit në hapsirë. Ish partneri princeshës, gjendet i pajet në dhomën e hotelit, 21 vjeçari. Dyshohet se ndroi jetë. Çifti pastaj vendosen në ndalesën e autobusit pas refuzimit të zhvendosjes nga bashkia në Angli. Buri provon se trupi i tij prodhon vetë alkoolin dhe i shpëton gjobës së policisë. Shumë të lajmit nga sporti. Derbi në shifra, Tirana Partizani, statistikat mes dy rivalve të përjetshëm. Dhuroi partneri një sulmues i Partizanit, përfiton nga amnistia dhe del nga burgu. Eliminimi në kup rezulton fatale, vllaznia dhe trajneri Osmani ndërpresin bashkëpunimin. Në telefonin tim janë 1200 mesazhe, Morata të Interi askush nuk është i paprekshëm. A e dëshirën vërtet të lujnë kampion, vëndik, ky sezon nuk mund të përfundoj kështu. Video Distria Krasniqi shpallet kampion e Europës në judo. Thuaj se një vit jashtë fushave, Ancelotti zbulon datën e rikthimit për Courtois. Refuzova Atletikon e Madridit për Fiorentinën i sulmuesi Gjerman, kisha frikë nga Diego Simeone. Zelulaj luajti në gjendje shoku, futbolisti Egnatia Sera pandjenja në fushën e lojës gjatë ndeshjes ndaj Vllaznis. Një lojtar kinez të kinder i premtimi për tifozët dhe Moratin Zhang Habzemër. Me këto ishin lajmet e zhvillimet kryesore të 24 orëve të fundit, që sapo përcollëm në këto minuta të para të emisionit në faqen tonë të webit oranews.tv. Ne kthehemi në studio ora 7:17 minuta për të nisur komunikimin e drejtë për drejtë me ju nga ky moment dhe deri në përfundim, pra deri në orën 8:55 minuta, hapësira televizive për 3 pjesë dhe pak më shumë është e gjitha dedikuar për ju që doni të na bashkoheni përmes komunikimeve tuaja në studio, përpse jo edhe me mesazhet në rrjetet sociale për çdo problem apo shqetësim që keni, si zakonisht në dyrmat e kontaktit që i keni në pjesën e djathtë të ekraneve tuaja, 0-68-60-54-639 dhe 0-68-99-00-008 për të bërë pjesë e emisionit. Jemi drejt për drejt në Oranews në radio 96.7 MHz, si edhe në live stream në Oranews.tv për të na ndjekur dhe u informuar për mes medjes tonë me zhvillimet dhe ngjarjet kryesore të ditës. Ora 7:18 minuta, ju presim edhe për takimin e sotëm, është e premte, data 26 prill 2024, në 0-68-60-54-639, shkojmë me telefonatë e parë për sot. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjesi, faleminderit shumë. Mëngjesi. Po. Jesh kam marë për të falenderuar, një gjallë shumë një. Faleminderit i ndëruar. Përshëndet shumë. Nga flisnim, nëse mund të adim. Unë nga kam zë pasoj, jetë e një tati, dhe në ndjekë të programë të ataj sot, jam ndjekë dhe... Shumë shumë falinderi. Si shkoni ande nga Italia? Mirë, mirë, të në qëmë hitë jam unë, bo. Jo, po, kam arru për qefë të unë në Shqipëri. A, sa mirë. Ke shkuar me pushime, do më thënë. Po shëndet shumë për di. Shumë falinderi, të dashur. Falinderi, të vlerësoj. Falinderi, të vërtet. Bukur. Okay. E kemi njësur mirë sot, pa probleme, me optimizëm. Si? Nuk të gjojni. Shko me telefonat tjetër ndërko. Alo, përshëndetje. Nuk të gjojnë regjia që farë më thoni, gjithëse si do regulohet. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Urdëroni. Jem aji personi që mora di në telefon më fatë të ndërkojnë atë në kadastrës. Qëfar do më ndërkojnë? Ma ndërkove? Po, unë ajo me WhatsApp se mërte, nuk e di si me... Jo, në rrjetet sociale. Në rrjetet sociale, e? Po, se në WhatsApp nuk kanë WhatsApp asë njëri nga numrat, pavarësisht se janë celular, por janë ti inkorporuar në mënyrë që nuk lexohen mesazhet, domethënë. Më kupton? E kuptova. Nuk të rrjetet sociale, Instagram, Facebook, në dikush që i përdor, mund t'ja japësh.
mund ta ketë këto janë këto lokale, këto dyqane dhe këtyre. Po, më po, thuaj dikujt që të lutem dërgoja pak të Klodit dhe kaq. Shumë faleminderit. Shumë thjesht është. Asgjë, të lutem, faleminderit ty për telefonatën. 7:20, kjo është pjesa e parë e misionit, 0-6-18-54-639, mos arroni këtë numër, dhe 0-6-18-99-00-008 në përfundim të kësaj pjese të parë të emisionit për takimin e sotëm. Kemi telefonat, mirë mëngjesi. Alo. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Klodi. Urdhëroni. Jam një zgjusi të kam të marrë para një 5 ditës nga firë për punë e statusit. Nuk e mora para për këtë muaj, nuk më që në jetë. Po, kur e more këtë muaj, se zakonisht meret në fillim të muaj pensioni, apo jo? Jo, për e për muaj prindë e mora në fund të tani, pardije e mora, kishe edhe vetë pensioni për statusit nuk ka ardhë, ikën 6 muaj, 5 muaj. Okej, e kuptova, po pyesim prap një ndëruar. Ne na thanë që do ndryshonte si gjë, por ta shoh. Një po e mbaj shëllim edhe një herë. Mirë, ja, unë do vetë edhe një herë sot asë dhe sigurime shoqërore, po. Shko edhe një herë, po nuk për tove. Mirë, Klodi, faleminderit. Faleminderit ty për telefonatë, shkoj me tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Presim pak sekunda, për telefonuesin tjetër, në këtë pjesë të parë. Flisni një lutë, mirëmëngjes? Nuk e kemi. E kemi apo jo? Okej. Okay. Po të ishtë dhe i mesaj tjetë dhe të ledzoja. Po këtë jo. Dhe dhe di pse. Alo, mi mëgjesi. Urdhëroni. Klodi. Klodi, ja. Mi mëgjes. Mi mëgjes. Urdhoni. Kam atë problemin për lene legalizimin që më në mëjtë. Kam bogar kësën, kam kule, kam atë herja së më në të herja si uaj përgjigje. Me emër? Hysen Ibrahim Gjigja. Hysen Ibrahim Gjigja. Pse ta kam bajtur Hysen? Po, ku t'i gjonë në të erja, ka morë një fjallë para i vite gjysën e s'ma ka si otore më. Po pra po, po përse? Kur zoti nuk e ti vetëm bëfat, në duhet për dokumentin e qëtikatës prëmësis të hokës, në ata e soli tjetërën se soli tonë. Legalizimi nuk ta ka sila, po nuk të ka sila të qëtikatën e prëmësis? Jo, jo, lejën e legalizimit, ma kanë për unë, ma kanë marë për atë. Dëgjo pak. Tani ty legalizimit ka dalë, apo jo? Po më ka dalë, pa e kanë majtë atje, kanë majtë hipoteka. Po nuk ka problem, shiko. Problem ka qënë dikur në vitet e kaluara, që nëse të mbanin fizikisht atë dokumentin, ishte problem sepse nuk ishte një të dytë. Tani dokumentin e legalizimit, certifikatës pronsis, hartën, gjdo dokument tjetër që lidhet me pronën, e keni në sistem, e keni Elbenia, mi afton të futosh për një minut dhe e shkarkon e kesë rishat të dokument. Më kupton, pra nuk të prish pun fakti që nuk e ke atë që ke pasur. Sepse, për 20 sekonda, e shkarkon tjetër dhe e ke aty. Tani, pasit... Si? Se ta mojnë atje? Nuk e... Qëfar të thot noteri? Po se më ja pasur e të përgjigje fare. Tani përgjigje duhet a japë noteri, sepse të ke fundit është paguar për këtë gjithë, dhe kush e mban noteri apo kadastra? Kadastra thot e mban. Nuk ka arsye që ta mbaj, në momentin, certifikata e pronësis ka dalë? Po certifikata e pronësis po, po dhe vetëm kanë marrë lejnë e legalizimi. Po nuk të prish punë më ndërruar, ose ndoshta ka humbur ajo, po edhe njëherë, nuk ka asnjë lloj problemi, po përpiqem që të them se si qëndron. Nëse kjo letra të humb tani, kjo e, po themi sigurisht e legalizimit, ti futesh një Elbenia dhe të njëjtën e shkarkon si kundre e ke pasur. Më kupton? Kuptoj. Nuk ka si lloj problemi. Edhe nëse ty sot të humb certifikata e pronësis, po themi, nuk e di, nga në një përmbytje dëmtohet a zjarja, ku di unë, po them kështu gjëra ekstreme që ta kuptosh, mjafton të futesh një Elbenia, shkarkon dhe ke sërish të njëjtën.
Pra nuk është problem që të humbi ajo fizikisht. Sepse po humbi, po humbi, shiko. Më dëgjo pak i nderuar. Edhe një tjetër paralelizëm për ta kuptuar. Certifikata e legalizimit, certifikata e legalizimit dhe pronësisë janë si certifikatat personale. Nëse të humb njëra futesh në Albania shkakon tjetrën që është njësoj si ajo. Më kupton? Pra të prish asnjë lloj pune. Mirë ishte mos kishte humbur kuptimin që pse se ajo është e imja, por që të njëjtën ti e ke në sistem në Albania të llogaria jote. Po mirë, falem. Dhe s'ta merr dot askush. Edhe nëse ti dorëzon sot një tjetër certifikat legalizimi në institucion, dhe nga pakujdesia apo qoftë edhe me dashje ata e mbajnë, ti e ke prapë aty. Nuk kanë çfarë i bëjnë asaj nëse e kanë fizikisht. Sepse është e jotja, e ke vetëm ti në sistem. Mirë, faleminderit. Dakor. Faleminderit shumë edhe ty për telefonatën. A pranoni përshëndetje nga ekrani? Po. Vetëm po ma gjetët kush është mali më i lartë në botë. Mi vjen telefonata tjetër, u largua. Apo e kemi? Po e kemi. Alo, mi mëngjesi. Mirëmëngjes. Urdhro. Si jeni? Mirë, si jeti? Ule zërin e televizorit, lutem. Po ja, ula. Po. Nga Ksamili. Nga Ksamili. Kam një problem. Kam aplikuar për një parcel. Për sipas ligjit 7501. Për parcel. Më dëgjon? Për parcel më the. E për një parcel në tokë bujqësor. Mm. Edhe vjen përgjigja e parë, thotë që problemi juaj është në profesion tek juristët. Te juristët. Kalon një muaj gjysmë, thotë vjen përgjigja e dytë, thotë që çështja juaj është në profesion në ASHK. E mendova se do të mbyllet ky problem maraton për 28 vjetësh. Ta përfitoj atë tokën. Po pse ka shumë? Është tokë me ishpronar, po çfarë? Jo, jo asnjë gjë. Me kufitarët jemi në rregull, asnjë shqetësim. Toka kur keni aplikuar ju për herë të parë për ta bërë tuaj këtë pronë? Për ta bërë tuaj për me certifikat. Nga 18 shtator. A për herë të parë kam aplikuar gjithmonë edhe pa funksiononte në Albania. Po mirë, ke marrë ndonjë lloj përgjigjeje se pse nuk është prodhuar certifikata për pronën apo jo? Vetëm sërëllatë. Vetëm sërëllatë. Dhe bënin të vërtirë, si duke kanë pasën të problemin këtë që përfirë të ajo. Edhe, për fundimin që të atëferuan situata këtë që këtë që në atë versionin kapçat kapësh, apo këtë që në versionin e tjetër? Këtë që donin lekë kuptohet. Kështu ishte përfirë. Edhe, kaloj që situatë bjen e meri në Albania për të eliminuar këto problemet e këtë këtës. Kuptova. Në emër të kujt është bërë aplikimi ndërruar? Në emër të tim. Si ke emër? Agim Ali. Ju të Ksamili të bënin Sarandë, besoj, apo jo? Po, ne i bëjmë në Sarandë, ke në Albania, shkojmë ati të po prapo, në agjensin e kadastrës Sarandë. Sarandë. Si ke emër dhe njerë? Agim Ali. Agim kush? Agim Amli. Amli? Ali. Ali. Ok, të gjosh me shumë shkëputje, nuk e di, gjatë gjithë kohës të kam të gjuar me shkëputje, nuk e di pse. Agim Ali. Ja një minut. Ska gjë, ta rimbaruam në, shkojnë publicitet dhe kërëjme pas... E, mora, reklama, këtë e me njëherë pas pak sekundash. Si për herë momentën cilin e flasim për ujin, i cili pa tjetër duhet jetë sa më mirë i pastër dhe i shëndetshëm në shtëpi tuaj, andaj abononi në Ekosoft duke telefonuar në 0670-20-25-104 për të përfituar nga kjo mundësi shumë e mirë që vjen për të gjithë ju dhe antarët e familjes. Do të keni goxha, sasi po, pa tjetër, për mbi gjitha cilësi. Dhe gjitha kjo vjen me një paket për 13.900 lekë abonim në vit, paketë që mund të aboni si pas mundësive që keni, dhe sasia një tjetër element i shtuar që e bon akoma dhe më të dobishëm pajisjen Ekosoft, gati 200 litra e filtruar në ditë, e filtruar jo e prodhuar. Mos e ngatrojmë të gjithë sepse ndonjëherë njerëzit pastaj thonë po pse na gënjen. Jo, Ekosoft nuk prodhon ujë, filtron ujin që vjen nga rrjeti. Telefononi në 0670-20-20-504, bëni tuaj në Ekosoft dhe mos mendoni më për ujin. Faleminderit Ekosoft, ndërkohë i rikthehemi komunikimit dhe për vijimin e kësaj pjese të dytë në derën përfundim deri në orën 8:55, dua ujin, a thot dikush. Alo. Me një Ekosoft edhe zgjidhe këtë problem. Mirëmëngjesi, se unë do të mbaj me ujin çdo ditë, po urdhë.
Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kam bërë, ka 8 muaj që kam bërë një aplikim për legalizim e shpive dhe po, më kam marrë asnjë përgjigje. Sepse është aplikim i ri ndërruar. Si bëhet? Po. Si bëhet? Për këtë mora. Më dëgjon? Po pra, po të them që është aplikim i ri, prandaj zgjat pak kjo. Dhe aplikimet e reja zgjasin disa muaj. Në rast se ke marrë përgjigje akoma, do të thotë që dosja nuk është shqyrtuar, sepse vjen në mënyrë kronologjike shqyrtimi i dosjeve për legalizimet, më kupton? Po i mesatare, sa mund të zgjasin po, më dhe? Ndoshta edhe një vit. Shkon dhe një vit. Po. Mirë, meraku në kam është stok në dhe qoshe, po. Do presëm. Gjithësit, falimderit shumë. Falimderit shumë edhe ty për telefonatën. Ditë mbarë. Shkoj me telefonues tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Kemi. Presim pak momente, në 068-654-639-068-99-00-008, për fillimin e kësaj pjesë të dytë, ora 7:33 minuta. Alo, përshëndetje. Uleni i zërin televizorit, i lutem. Alo. Zojt, lutem, ule zërin e televizorit. Alo, përshëndetje. Po si, një ajnë e mirë. Mirë, si jeni ju? Mirë, faleminderit. Telefonoj nga Malkia Mall, dhe ishta me ty për pensionin jam. Ja, 60 vjeçë. Në mars, me 15 mars, kam mujë 60. Kur mund të kanë me dalë në pension? Sa bën në mars? Në 15 mars, që kaloi. A që kaloi? Kam mush 15 vjet. Kam mush 60 vjet. 60 vjeç në mars, pra në marsin tjetër ju bën 61 vjet, 62 vjeç zonj, del në pension. 62 vjet, faleminderit. Po. Faleminderit. Mosha, faleminderit shumë edhe ju për telefonatën. Ditë mbar. Mosha e grave për pension shtohet me nga 2 muaj. Çdo vit aktualisht, pra këtë vit është 61 vjeçë e 8 muaj. Pastaj me nga 2 muaj çdo vit besoj që është e thjesht për të bërë llogaritë se sa mund të dilin në pension. Mirëmëngjes, telefonata. Mirëmëngjes. Urdhëro. Si jeni? Mirë, si jeni? Lezoj që jeni mirë. Flas nga Vlora, edhe doja të pyesja në lidhje me një objekt kapanon quhet në një fshat të Vlorës. Po. Dhe e kemi marrë me anë të kooperativës në vitin 94, kemi aplikuar dy herë për të marrë certifikatën e legalizimit dhe në të dyja rastet na thot që si e keni marrë aktin e fitimit të pronësisë. Jemi interesuar dhe në qarkun e rrethit, Vlorë, dhe na ka thënë që shërben për, ne disponojmë proces verbalin e asaj periudhe me 5 firma dhe firmën e bashkëshortit tij. Me komision. Tani unë e kuptoj se çfarë kërkojnë ata hipotekës për ta certifikuar. Nuk arrit do ta kuptoj se çfarë dokumenti duhet tjetër sipas tyre. Si e keni përfituar? Në atë periudhë nuk ishte gjëra të tilla si sot, por vetëm proces verbali, si të thuash, finalizonte marrjen e objektit në atë periudhë. Nuk e di se si veproi. Po mirë, shiko, tani dokumenti është shkruar specifikisht se çfarë kërkohet? Po, kërkon të jashtë do të të tëjnë nëse që dokument shtesi do më zdoshëm në basë të ligjit nëmër 111-2018. A, e ka këshu në terma ligjor? Na, në terma ligjor dhe ne nuk është se kemi... Noteri, nuk ja u shpjegon apo nuk është se jeni drejtuar në noter? Pa, më pas, jo, faktikisht dy ditë kam që e kam marrë përgjigje. E kuptoj, shiko, a mund na listi ato që lexuat me, nuk e di, përmes të një fotoje se... Pa çoj kështu me foto? Po, pa tjetër. Ju falenderoj. Që në bazë të ligjit pastaj të shohim se çfarë ndonjë dokumenti duhet, sepse ndonjëherë ata e kanë këtë interpretimin ligjor
Po qytetarët nuk është se dhe s'kanë sepse ta kuptojnë nga ana ligjore me këto nenet e me këto ligjet, se secili është i specializuar në profesionin e vet. Po na e nisni që ta shohim. Dakor. Mirë. Faleminderit. Asgjë fare, të lutem. Si është zgjuar Vlora sot me qira fjala apo ike? Si si? Vlora, si është zgjuar sot? Oh, është mrekullueshme Vlora është e bukur shumë. Është kohë shumë e bukur, është pak e freskët tani në mëngjes. Por nga drejka ngrohet. Po. Po na thoni më që nuk është mirë, na thoni mos na bëni zili kështu. Po tani po në realitet e kështu. Faleminderit shumë për shaka. Ditë mbar për ty. Shkoj me telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Alo? Flisni Ruda. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni ju? Mirë, faleminderit. Jetojmë këtu afër Astirit, zotri, me që jeni një medje serioze, duhet të thënë që këto rrugë të Astirit po të vinë këto mërburë, janë skandaloz, as si në mesjet nuk janë, ta besosh. Ka 5-6 muaj që kanë fillu regullimin e këtë trotuarëve këtu, e i kanë lënë grumë dhe gurë, është ati që të habitet mendja po të shofish. Ashtu, ha? Për këtë mora. A ka shtetë okay. Mërbura, ka që banë të më, që... Shdo ditë presin shirita këta mërbura, pa hajtë shë rrugë që janë këtu. Të kuptoj, të më të më bëtë fjallë për rrugët brënda palateve, lagjeve, apo? Po, brënda kompleksit palateve. Po? Pra linja. Mirë shko me telefonat tjetër. Mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi. Urdhëroni, uleni zërin e televizorit, ju lutem. Po, Klodi jeni? Klodi jam. Po, unë jam një zonjë nga Elbasani, jam 35 vjetë, kam 2 djemë, edhe madhin e kam 6 vjetë, edhe doja të mirja atë në 50.000 lekshin, që ku ka lindur djali, edhe djeri të tamin 6 vjetë, djali nuk ka marrë pasgjesën e 50.000 lekshin, që e marrin gjithmonë nënat, edhe kam ikur të komuna fshatit, më kanë në që do marrës dhe marrës, edhe më kanë majtë me dinjeshtra. Edhe tani, të më të marrë, kur më takon? E di, ke shumë të drejtë? Po, dhe... kam dhe një djallë që më vuan nga autizmi. Edhe nuk kam mundësi që ka... Ase kam kërkuar që do ven, edhe nuk ma kam vënër. E di. Më majtë, kam gati 2 vjetë që mirëm të poshë për tjetë në trupal të komuna, a djallin që punon atë më thot dhe marrës. Edhe tani më thot, është djegur. Si është djegur? Një kushore a ime jetoni edhe ka ardhur, edhe ka marrë moshën 7 vjetë, 8 vjetë. Se unë i djega marrë, kurse unë se më së marrë. Dhe Qiko? Doja të pyetja si janë si regull. Atele, si regull duhet e këshin marrë të gjithë. Dhe ule zërin televizorit zënë, kluta. Okej, atele. Po. Dhe... Po, se e të fare. Duke, po pra, duke qënë se kjo gjitha shpush bërë e përgjithshme, po? Por edhe fëmi 7 deri në 8 vjeç, që ende nuk e kanë marrë të 50.000 lekshin, ne kemi pyetur në një kohë për një kohë të gjatë për këtë gjë, nuk është se kemi marrë një përgjigje të saktë, dhe paradoksi qëndron që fëmijët të cilët trajtohen me bonusin ose me ligjin e ri të trajtimit me bonus 400.000 lek për të parin, 800 për të dytin, 1.200.000 për të tretin, në kështu me radhë, e kanë marrë në rregull këtë gjë. Po. Më kupton? Jo, unë nuk e kam marrë. Kam kërkuar dhe më thonë që ta marrë spontare. Dhe është absurde që tani kur jepet 400, 800 dhe 3 fishi, pse mos jepet këtu 50.000 lekësh? Dhe kanë dhënë me autizëm, edhe ti hash 50.000 lekësh një djalë me autizëm, një autik, është gjenat, vetë Zoti. Po pra, shumë e drejtë është. Unë them që kjo gjë është e djegur tashmë dhe nuk kam për ta marrë ndonjëherë, por ky është mendim personal, sa kohë nuk e kanë marrë deri tani, më kupton? Po pra, vetëm kjo ndër që pse gjenjeni jo da marrës, jo da marrës, unë përbaj 20, 30 vjetë që ike i them ati komunës, tani a i doli ka hyjë tjetër, i thashi tjetër, po da marrës, po pak të mbë pyjtje të adim, që edhe unë mos rrimë shpesa, se djali 6 vjetë, që edhe mos e marrës, po pra, është gjënat. Na që të mora për respekt, unë s'ka marrë njerë urime për emisioni. Shumë faleminderit e dashur, urej më të mirën për ty, dhe të urej një ditë të mbarë, mirë të gjofshim, faleminderit vërtet. Shkojmë me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Lodi, përshëndetje. Përshëndetje.
Nga Kosova ju flas. Po. Berti Prifti. Po, ma mo Berti. Në muajin shtator kemi folu bashk u be 6 vjet për shtat që më kanë marrë një sasi toke dhe nuk po bëjnë shtronësimin. Atëherë më the që në fundin e tetorit do të fillojnë jo asnjë gjë. Shkojmë, nuk dim gjë. Ju lutem. Shiko, o Berti. Ju lutem. Berti. Po. Po. Që të jemi të ndershëm me njëri tjetrin, unë me ju dhe unë me ju më shumë se ju me. Atëherë. Ajo që unë për herë them në emision ku bëhet fjalë për probleme për shqetësime që ju i ngrini dhe me të drejtë se keni probleme. Ajo që them unë. Ti ju kupton shumë mirë. Po, bravo. Ajo që them unë është ajo që më thonë institucionet për një çështje të caktuar. Po. Sepse nëse do të ishte në varësi të asaj që unë dua të them, e kam të thjeshtë që përgjigjen ta kthej në moment për secilin prej jush. Por jo pa qëllim unë marr kohën time për ta parë këtë gjë dhe për të dhënë një seri. Dhe që do thotë do pyesim prapë për këtë gjë se ne nuk mërzitemi me. Të kuptoj. Neve mërzitemi vetëm në rastet kur një problem nuk zgjidhet në kohë. Po. Po. Ju faleminderit. Ose pyesim një herë, dy herë, 100 herë. Unë që ndoj në pritje. Po pra. Dakor? Ai, dhe respekte. Të përshëndes zoti Berti. Jeftë mirë. Faleminderit shumë edhe ju. 7:43 ora. Do shkoj me telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Jam një qytetar nga Shijavu. Po. Një moshë shtaj, pensionist. Kom dhe një makinë në Itali. Makina është që regjistruar në Itali. Edhe vik në Shqipëri, se jam banus në Itali. Në Shqipëri, shkoj me zëgonu, me thonë do të fudën letët të Kings. Edhe i fudën letët të Kings, edhe të makina që në 2010, para 14 vjetëve, makina ka hyrë Shqipëri dhe ka dalë ka hyrë Itali, po ku ka dalë nuk e ka regjistru, se në Qekofini ka dalë nuk e di mo. Ne inëm 2004. Në 2016, makina ka dalë prap nga Shqipëri dhe në 2004, me datë 10/2, e kom për unë me vetë, me makinën me tragetë. Shkoj me është dëvënu, thot, dhe pagu zhjovë 300.000 lekë. Pse? I sa shumë, që makinën dhe rritën, ka hyrë edhe nuk e ka qitë timësit, mi dalinë. O të shë makinën 2016, ka hyrë mi dalinë. Nuk ka dalë nga Shqipërija, 2016. Ne të shinim 2016 që kom përru, që probleme ka më makinën dramë 2016, ka vra dhe njështë. Edhe do majmë përgjësi, ja t'i ketë drejtë për ligjë i shora. Me dhanë përgjigjën në Durrës ke Dogana. Shkova ke drejtori i Doganës Durrësit. Edhe i po këtë përgjigjën sa zoni qytetarë sa makina ka hyrë Shqipëri 2010 edhe nuk ka dalë thëmë në Itali. Po unë në Itali e këmorë makina të shë këmë prunë me traketë në 2024 me datë 10/2. Po me kërkesë me shkrim, funksionon për ta hequr këtë si gjoba, apo jo? Në faljtë, në faljtë mare. Pri drejtorit Doganës Durrësit, fika lullën. I hypë makinës, shkoj e këtë Doganë e përgjeshën Tiron me taku drejtorin atje. Drejtorit ishte Gjuri Zonja të... A na duhet, këto detaje na vlenë, që drejtorit nuk ishte Doli Zonja, shkove e takova, vlenë këto detaje të kjo? Po, zonja më dha përgjigje, e zonë sërë më drejtorin, për qa halin të. Ja shkrigova, shumë si ta shkrigova të ty. Tha ti ke shumë drejtë, thë mu thë, nuk e fajnë. Për ligjë është tjetër, e të gjuam të. Pa e ka ligjë, thë kështë dhe të pagu shgjobë, thë. Sa është gjobë, 300.000 lek. Shko, thë më shlej, bëj kërkesi të ullim nga 300, dhe bëj 200, i 100, nuk e diqën. E keti bërë të kërkes? Jo, nuk e kom shumë e bose, e dava me në manit, ma i barret, është të thuj makinën të bëjt qëpë qëpë. Po, besoj makina vlenë më shumë se saj gjoba edhe maksimale. Pa, zire se makinë 2 eshën është me bërë dhe jështë. A, mirë, 2 euro, nëse për ty janë pak? Jo, nuk janë pak, janë shumë, për mu. Po, pra. A, mu da, po, të është një eqë bërë në marë me mojë makinë, të është hajde, të përshemë. A do ma thua është nëmër këtë është makina që të pjusë unë? Makina s'ka qene ime, makina e ka pasë në shqiptarë tjetër para shumë vitës. Në Itali, dhe i ka hyrë, në vitit tjera i kam rekur, ka hyrë për shemë mujë shtetorë, ka dalë prapë shtetorë. Po që 2010 i delë si
ka hy, po nuk ka dal. Po unë për Itali e thru në makinë, si s'pas ka dal makina. E, qërë. Duhet maj unë përgjësi për këtë të si nuk e di. Unë ma tepe, di ku a kam kjodi, ma tepe. Ku e kemi? Se kështë si punë ime, më të bujë shumë qytetarë. Unë zemë qeveria, duhet të ashove këtë. Po, pra po, duhet të ashove, po, shiko. Duhet jemi edhe të ndershëm, e kam të gjithmonë. Dhe ka dy drejtësi, ne themi gjithmonë, drejtësi morale dhe ligjore. Dhe që kjo e dyta gjithmonë është mbi atë morale, sepse morali është për ta interpretuar. Dhe për t'i thënë që shiko, unë nuk e kam bërë unë këtë shkelje, por e ka bërë dikush që e ka pasur, por gjithmonë çdo gjë ka dy medalje. Dhe ana tjetër pastaj thotë që okay, ti nuk e ke bërë, po pse ke marrë një makinë që është me shkelje? Pavarësisht se nuk është e juaja. Pra faji në këtë mes mbetet jetim dhe detyrimin për ta shlyer këtë gabim që ndoshta edhe mund apo asnjë konkret nuk e ka bërë. Zotria, për sa kohë ekziston në sistem, ai mjet është me job. Dhe institucioneve pastaj pak rëndësi ka se kush e paguan këtë job. Nëse në sistem del me job, mund ta paguaj dhe unë nëse e përdora të makinë pastaj. Mirëmëngjes, telefonata tjetër. Alo. Shëndetje, Hirali. Përshëndetje. Jam një banor në Korçë. Po. Ne jam në shumë në Parkisonit. Edhe kam në vëllë për gjimë. I dashë që marë kërë që ti dashë në muaj. Dhe dhe në kam pa punë, që kam pa punë. Vazhdojnë akoma me problemet, o? Vazhdojnë. E di se kemi folur shpesh. Bezdisim. Së nga bezdis fare, për kundër, në nga bezdis pamunësia për... për të bërë diçka, pa. Se telefonon nuk nga bezdis fare, për kundër, a zi. Qa? Por gjithës e si unë e kam parasysh në gjithë të moment. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit dhe ty, në ditë mbarë, është ndoshta një vetmi rast që më vjen vërtet keq që s'kemi arritur dot të bëjmë diçka për zotërin që ka një kosto shumë të lartë, mujore për blerjen e ilaçeve, por shpresa mbetet. Mirëmëngjes, telefonata, jemi drejt fundit të pjesës së dytë. Alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Uleni zërin e... televizorit. Do di, Agimi nga Berati jam. E mo Agim. Por e kam dy probleme, të lutem do shta nuk duha të bez disë sepse... Po... Një problemin tim e kam... Kam një 2 muaj që kam dalë pension. Po. Dhe... Më kam dhen 17 vjetë e 4 muaj, kur unë kam duhet të kem 24 vjetë. Po. Dhe shko 7 vjetë është i thonë të Beratit tonë që nuk kemi dokumenta për ordero për sektorin që kam punëmaru. Po kupton? Të dëgjoj. A, shi. Tjetër i thotë, nuk i kemi bordero të tuaja, po do të të shkyqë. Po pse o duhet pagoj të arau me zyqet. Ku keni punuar ju këto 6 vite e pak? Urdo? Ku keni punuar këtë periudhë që nuk ju llogaritet? Kombinat tekstile. Hiç kombinat tekstile. Po pra. Ai kupton se çfarë bën shumë. E di, është ajo që thash edhe pak më herët që okay, s'është faji juaj, patjetër. Por për fat keq është ju bie juve barra për ta zgjidhur këtë problem, pavarësisht se s'është faji juaj. Por që kështu është. Kjo është ligjë. Regulli, unë si jam dakord njëherë, po... Po normal. Mirë. Tjetër? Klot, falit dhe. Po më theke dy probleme, cila ishte? Kam gruan, është 5 vjetë e 8 vjeqë. Dhe... Ta shikur të në pension kjo, sa e kur të konë? Kuri ka bërë 58?
Ja me 50. I ka bërë 58, o? Po. Adela. Kur i bje, valda? Jemi dhe pa shkollë. Ska gjë jo. Shiko, i bje dikute 62 2, ose 62 4 muaj maksimumi. Ik i shpejt, po ha. Falim dhe edhe juve për telefonatën, ditë të mbarë. Shkoj me gjasë me telefonatën e fundit për këtë pjesë të dytë, 7:52 ora, në 0688, 6054, 639, 0688, 99, 00008. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, të ndihë, Klodi. Mirë si jeti. O, Klodi. Alo. Urdhëroni. Kësha një pyetje. Po. Kam një unë tim që ka vitën Gjermani edhe përbën letrat për të egju në shetin shqiptare që të marrë atë Gjermanën. Mm-hmm. Tashi, nuk e di a keni në idjeni interpretit pensioni shqiptare kur e të marrë pashaportën Gjermanën? Jo. Se kemi debatur shumë dhe thash, unë do pysë kloni, thash. Jo, e kam si gjesht. Okej. Okay. Se ajo është djetë, asaj nuk e di, ne të ashtë përluftojmë që të marim dy pensione në Italië e në Shqipëri. Jo, nuk interpretet e nëruar. Në që përse mundesh të pysë e shohë, nuk e di. Jo, pra nuk interpretet. Do vazhë dhe të marim pensione shqiptarë. Po. Sa tje për shumë, kur të marim shqetin Gjermane, do marim pensione Gjermane. Atere. Një sekundë. E di pse? Dhe isha shumë i sigurt për këtë dhe tani e verifikova. Shqipëria ka marrëveshje me Gjermaninë për njëjën e pensioneve. Më kupton? Është një marrëveshje bilaterale dhe vitet bashkohen për pension, edhe kur janë më pak se sa 15 vite. Që do të thotë, s'ka lidhje me këtë, por fakti që ka një marrëveshje mes dy vendeve, nuk i humbet të drejta për të marrë pensionin edhe nëse bën këtë ndryshimin. Më kupton? Po. Kështu. Falenderoj. Të lutem, është që në 2022-shin ne kam marrë këtë sjarim që dy vendet kanë marrë veshje me njëra tjetërën për njohjen e viteve të punës. Faleminderit. Publicitet kthehemi pas pak në pjesën e tretë, mos u largoni. Kthehemi në studio në pjesën e tretë programit ora 8 fiks në 0688 6054 639 dhe 0688 99 00008 në vim komunikimit me ju edhe për këtë gati një orë të kohës televizive të mbetur deri në përfundim, deri në orën 8:55 minuta jemi drejt për drejt në Ora News dhe Radio 96.7 MHz dhe në live stream Ora News.tv në pritje të bashkëpisë të vimit bashkëpisë me ju. Mirëmëngjes, telefonata, përshëndetje. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes, dashur. Jam një pensioniste këtu në Tirana. Dëgjova të burin pensionist që i kishin humbur vitet. Jam dhe unë si punë atia. Aja, ja, sa kesh. Ku keni punuar ju zënë? Sa vite ju kanë? 5 vite dhe mua, po në kooperativë. Mirë, hajde se u dojnë vitet e kooperativës. Po a i në kombinat ashtu. Këto janë të bëra nga... Pe nuk jam budalin, jem pensioniste dhe hajde thonë. Po me 85.000 lekë që më doli pensioni, më Klodi. E di. Që jam shumë e sëmur, marë gjithë ato i laqe. Jemi bërë që... Dere më së pjo. Qarë ti bëjmë vetës, Berman. Aqë në halë të matë jemi. E të mos në ashu. Nuk e di a e dëgjon, po flasë që a e dëgjon qeveria e Dirama që të pasën të vërdorë. Mm-hmm. Të vërdorë. Jemi dy plejtë. Sakt. Të vetmuar, burri, 75 vjeç, po më vete në punë, me pompa, me azëm, veç të tjerat, përse për të plotësuar kushtet për të marrë ilaçet me të keqë mund, grua. Oh, jemi dy plejtë të vetëm, Klodiajt në halë jemi. S'keni fajë, ja? Ndaj mora më shumë, se ka shumë, mirë ne, hajde javun, janë djegur të kooperativës. Pa i në kombinat, ku qësh u dojnë këto të gjitha, u dojnë kërkanë. Mm-hmm. Këto janë dorë e shtetit të vetë, se budalej nuk jemi, se i kemi bërë ajtë shkollë. Ajtë pensionistë të thonë edhe, si i gënjem kësho. Gjërna zotit që të umbasë është mm-hmm. gjeshtën të tja shu. Pa tjetër që po. 5 vite, do më delte më shu po, me 85.000 lek, 86.000. Merë shumë. Ndaj mora, Klodi, e shumë, shumë i mirë. Shumë i bërë, falenderit. Jep në nga uratat e dynjas, o zot,
se je shumë, shumë i mrekullueshëm. Shumë falenderit. Të ndete jetë dhe në familjon. Edhe juve të njëtë një gjohëroj më të mirën. Me zemër. Falenderit. Falenderit shumë. Mirë të gjofshim e dashur. Përshëndes fort. Shkoj me telefonat tjetër. Mirë mëngjesi. Do. Urdhëro. Alo. Urdhëro. Lodi, si je? Po, mirë, si je? Ore, kam një bërë një... Në 2022, kam marë certifikatën e legalizimit. Ok. Tashi, bërë, kam bërë kërkes një dy erë, e me shkëtër përgjigja që... Da me thënë, dozja është në bankët. Ku është më? Tashi, në bankët, më thonë, as dozja është në bankët, bank. Nuk dihën se që më gatërojnë. Se që më gatërojnë me këto... Që lidhe ka në bankë dosja? Në për tashi, kjo është, që lidhe ka dosja ti, unë do atë paguaj, zdo atë marë. Këtë marë pronëm, e tokës. E marë vesh, po që punë, pse dosja në bankë? E për ku e di unë, e kam këtu atë, po ku e di unë, po, a ke pjotë, a ke pjotë, rëzotri? Ne mëllë këtë është bërë aplikimi? Ferdinand të Gjallari, po s'ku qani dy, me borën. Ok, të pyesim ndërruar. Unë të paguaj, se mos e kanë ngatëruar ata dhe që kanë letëzuar mirë. Nuk e di. Të pyesim. Po, tashi, po në ndimove. Të pyesim. Ne ty ka shpesa tërë Shqipria, tani, se të shruaj ti. Ok, falimderit, falimderit shumë. E ty falimderit, ka shumë pesh të madhe. Falimderit, shkoj me telefonatën tjetër. Alo. Alo, alo, mi mëngjes. Kam 17 vite të humë. Në kooperativë dhe nuk dalin në kukon. Dhe s'mjabin asë një përgjigje. Në të shkuptim asë një përgjigje? Ja, nuk dëremi. Po prapë, nëse ato kanë humbur nuk ekzistojnë, të thotë që një probleme ka. Jo. Pse, cila është arsyeja? S'mjabin asë një arsyeja. Pa, pa. Në valiq... Tre kërkesa këmë po. Po në momenti kur aplikove për pension, ti ke dalë në pension, apo jo? Po. Dhe ke dalë pak të vite, ha? Vetëm ato lekë që kam dërzu nga me kontribute. Shënë me lekë. Qiko, në momenti që ndikush aplikon për pension dhe nuk i del një ule zërin televizorit, të luta. Ule se nuk kuptohemi pastaj. Në momenti kur ka një pasaktësi të caktuar për vitet e punës, për ata që aplikojnë për pension, kur u del përgjigja, pas aplikimit për pension, u thuat edhe kjo, pra që të mungon një periudhë viteve, të mungon këtu, dhe kjo është arsyeja. Janë djegur, kanë humbur, ka probleme me emrin, ka probleme me, nuk e di, janë 1001 arsye se çfarë probleme është mund të ketë. Cila është pra? Se sa mund të përgjigjen që më kanë dhënë. Po, ha, pra. Kam bën këtu në Tiranë, kam bën në Shkodër. Nuk e ke emrin në sistem. Nuk e ke emrin në sistem. Jo, nuk janë 17 ditë, po janë 17 ditë. Edhe 17 ditë me paqen me partinë e punës. Po nuk shohën punë, gjenë e politia. Sët, kanë humë 17 vjetë edhe banë ankesë, kanë banë 3 ankesë në tjera. E më kanë arë me përgjigje si nuk përgjigje. E kështë i homë burgonë, onë punë, kje e qenë dikun. Po bra. Qiko, fakti që imë për balë kësaj situatën, nuk ka rrugë tjetër përveç gjyqit, o? Po gjyqi kalon 2 vjetë, 3 vjetë, nuk ka lojtë. Jo, nuk kalon ashtë, në rrësë s'ka ndryshuar, jo. Në kupton? Po kështu më kanë fanë, kam qenë atje 2 vjetë, 3 vjetë, si mas rrasë, pa rrasë shumë. E di, po nuk shkojnë edhe ashtë, sepse ka ndryshuar si procedurë. Por edhe sikur, nuk ka rrugë tjetër përveç kësaj. A kërë e rrugë tjetër? Jo, nuk ka rrugë tjetër për fatë keqë. Si komën si tjetu ishë në Qipëri. E di, shiko, moralisht unë jam e juve. Një kooperativ, 17 vjetë, një kooperativ. Shumë e drejtë. Moralisht këtë drejtë, po, ligjërisht, për fatë kesh jo. Më kuto? Tradisht të kështë 17 vjetë, të më në komplet bizit e kooperativ. Se është, se ma të në Shqipëri. Thash pra, edhe unë si jam dakord me këtë gjë, po. Ja ku jemi. Falendere shumë për telefonatën, ditë në barë. Presim tjetër, mi mëgjesi. Alo, Klodi, mi mëgjes. Mi mëgjes. Mi mëgjesi, Klodi. Urdhërojë dashur. Po, kam një problem, kam vajzve në motërës, ashtë në moshën 58 vjeqare, po? Jeshtë në aja
fasoneria ku ka punua kanë mëllë, të shi është pa punë, ka jetu... Udeni pak zërin e televizorit, zonjë, se ju dëgjoj shumë keqë. Pa, një në regullë. Ka punu për... Ndjes. Ka dy vjetë që është pa punë, ka jetu vetën me pensionin e nënës vetë. Nana i ka vdekë, ka disa kohë që i ka vdekë, të shi është pa punë. Ka shku në bashki, është interesu për punë, i thojnë, ashtë mosh më vore, kështë që nuk ka punë për te. Po në një ndimë sociale, a ka drejtë fitojnë kja për këtë periullë dhe rdalin pensionës, a ka dodi 38 vite punë dhe nuk ka mushë moshën e pensionit, a ka drejtë për fitojnë? Nuk ka lidhje me vitet e punës asistenca, ju mund shkojnë në bashki për të aplikuar një nga këto politikat sociale që jepen për kategorit të tjela. Po, e sa mund jepen të anime sociale, nuk e din ti sa mund t'jenë? Po, 70-80.000 lekë. A, shumë falim mirë, me i fjallë ka drejtë, ka dhe 2-3 vjetë me dalë për të dhe në pasë një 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 të një ka. E dashur, që mos keq kuptovi, nuk thash ka të drejtë a marë, unë thash ka të drejtë a aplikoj. Po, ka të drejtë a aplikoj. Ka të drejtë a aplikoj. Po, për deri që nuk ka asë i të ardhën tjetër. Ato e vendosë institucioni, pastaj, por të drejtë për të aplikuar e ka, dhe s'ka pse mos aplikoj, sepse nuk unë bazjë. Po, shumë falim. Mirë mëgjesi. Alo. Mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi. Urdroni. Jo, jam e i nga bashkia të vjaqit ka marrë për letra që më themi dërgoj me telefon. Po, i kam... Në kërë mështë të dërgoj, kërë mështë të nga prej numër në nje. Në rritë sociali, jo kam thënë. E po me numër telefoni se nuk mundi të rëgëndërë. Një s'ku ta jap numërin tim telefoni live, e kupton se besoj... Të jetë numër që ke këtu në ekran në këtë s'mundi të rëgëndërë. Por nuk ka WhatsApp aty. Por në këto Instagram, Facebook, më nuk i përdor. I përdorun po... Aty ma njësë. Mi, dakor, falendet. Azje, të lutë. Njësoj është procedura, si me numër telefoni, si aty. Madje në rrjetet sociale është më thjesht. Ashtu, a? Mi, dakor, falendet. Po, pa tjetër, faleminderit dhe juve. Shkoj me tjetër telefonuës, mirë mëgjes. Alo? Larguar. Okej, presim pak sekonda. 8:10 ora. Për këtë pjesë të tretë. Alo? Mirë mëgjesi? Alo? Alo? Urdrozojnë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam një qytetore nga Shkodra. Edhe... Ata e gjyqe për në tashtë... Lëviz pak nga ty ku jesë, nuk e valzojnë, të dëgjoj me shkëputje, vetëm nga Shkodra dëgjova që jeni. Po? Nuk ka bërë burri për atë gjyqin për pensje. Po? Edhe nuk i korë dhe nimi, alo, si bëhet më rëklëd? Ka bërë gjyqin? Po, ta 14 muaj. Po, ku e ka bërë gjyqin? Shkoder. Po, mos e kanë quar sigurimet në apel? Nuk e di. Po, po, sepse ka detyrim, zonjë. Qështja dojtë në apel, a keni avokati për këtë qështje? Po. Avokati duhet ja u ketë komunikuar që ka shkuar në apel qështja. Me njërë sa bombaron në gjyqi parë, pas ta e shkon në apel dhe duhet të ndishtë një atje. Tash që me bau, tash me ta dhe shë... Do bëhet gjyqi në apel? Sepse sigurime shëgjërore gjitha rastet kur qytetarët fitojnë në shkallën e parë, po themi kështu. E kanë të dyrim ligjor për të apeluar dhe për të dërguar në gjukatën e apeli, dhe qështja duhet ndjekur atje tani, dheri sa të marë formën e prerë të vendimit. Po tash 13 muaj ka zgjatë... Po e di, po avokatit duhet të informon dhe për këtë zoj. Ska lidhje 13 muaj, kjo. Çështja me njëherë ka shkuar në apel. Më kupton? Po. Është atje dhe duhet kur të dalë data e gjyqit, do të ndiqet. Si pas radhës, dhe më thë. Por që avokati ka detyrim për t'ja u thënë këtë gjë, në kohë. Po. Dhe çdo lëvizje tjetër që bëhet me gjyqin. Mereni dhe pyeteni, thuaj, kur e kemi datën e gjyqit në apel.
Mirë zonjë. Po, falenderoj shumë dashur, edhe ty për telefonatën. Bukur. Shkoj me telefonues tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo. Do flisni apo jo? Tani uha, mirëmëngjesi nderuar. Më falë se... Jo, u le zërin televizorit, pastaj të flasim, po. Unë jam kryetar veteran në zonën e Tjerzës, po unë kom shumë vërejtje për këtë monument të kulturës, të rrëfitime dhe vendrët tjera. Për shembull, të shtëpia e Sokolit, po shumë nevojë për riparime, për gjona, ai kom si humbë, të kaluarën dhe ndritur në azër me esë përpare. Janë lapidarët, janë vendet, na jemë organizatë në Rikombit, po interesant që si nuk vinë njerëzit në adikur i në rushim edhe gjithë shqiptarë tonë janë Micokola, po mos me shkuve 30 vetë të shpia Micokolit në shumë e habiqme. E bra. Edhe turistat që vinë me pa, me nije, donë histori, donë gjithë shka, kom mas dorë është lonë kjo, kjo fenomen i nëruar, i kaluara e kombi tonë. Pa të ditë meriton vëmendje. Në për një jetë tjerë, në këta nuk e tje bezdi, po du me sensibilizuar si të aktivizohen në diska. Pse duhet a kem bezdi unë? Por do? Pse duhet a kem bezdi? Po, në rova temë. Së kemi temë, po të kishim temë, do kishim të shkruar aty. Falem me... Okej. Çdo gjë që përbën shqetësim është temë e emisionit. Për mua shqetësim i madh. Shumë shqetësim i madh, prandaj është pjesë e temës së emisionit dhe kjo. Mirë, sa të mirë. Dakor, faleminderit shumë për telefonatën. Ditë mbarë dhe për juve. Do presim tjetër telefonues. Mirëmëngjes. Alo? Flisni, ju lutem. Alo? Shëndetje. Jam e zërja nga Malkia Madhe që përëm telefonu për një jave, që kam fut letra për legalizimin e shpis, që është 2018. Dhe nuk këm ka arës një përgjigje. Me emër? Bedrie Qelaj. Qelaj. Nuk e ardhur radha akoma dosje, zoj. Më besoj edhe disa muaj të tjerë. Të pak të nga serimi që kemi marrë, sepse është konsiderot, po themi, në thonjë za aplikimi ri, ka kaluar 4 vite, por gjithësësi pyetjes nëse dosja ka ndonjë problem, ne jam përgjigjur që jo. Thjesht kur divi radha. Po, ka në një problem, apo nuk i ka dhe... Ndjes, jo pra, këtë thash që, kur i kemi pyetur që nëse ka ndonjë problem, apo jo, na ka dhe që jo nuk ka si problem, thjesht që është tje radhe kronologie për t'i shqyrtuar dosje. Të lutem e dashur, të përshëndes shumë, na telefonon sa herë të duash. Ditë mbarë, shkoj me telefonues tjetër, në 0-68-60-54-639, kështu është apo jo, se nuk e kam të shkruar sot, dhe 0-68-99-00-008, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjesi, dashur. Mëngjesi, të lëtë. Urderoni. Unë jam një qytetare nga Tirana, para pak, ka një 3 jakë, kam bërë një kërkesë. Po? Një në vërrejshët e tufinës. E di, e kemi për cilë, po. Ase në 59, janë të mbytura në ujë. E di, zoj. E kemi informuar që të nesërme në telefonatës të institucionin, na kanë thënë që do të marrin masa. Asë një masë nuk kanë marrë, kanë vajtë poj një... Dhe me sa duket, akoma s'pas kanë marrë masa. Asë gjithë kanë bërë. Të mërshme. Po bëjë edhe njërë një kërkesë, Lodi. Pa tjetër që po, një herë, dy herë, pesë herë. Pa mendoj si kur kesh prindrin të në atë gjëndje. Po jemë zonjë, faleminderit, nuk e mendoj ashtu, po s'ka lidhje kjo me këtë gjë, por problemi do t'a përcjell, po pa e menduar kështu. Po faleminderit. Faleminderit ty për telefonatën. Shkoj me telefonat tjetër. Mi që flisim, mos flisni kot pak. Alo, përshëndetje. Jam Ramadani që të këmë borë para 3-4 ditës për një certifikat pronësie. Po Ramadani? Të shtëpis. Si e ke bërë aplikimin? Që është në shtator. Si e ke bërë me noter, me Jodbenia si? Me noter. Kur e ke pyetur noterin për e të fundit?
E kom pyta një muaj dhe tha nuk kam mos i do të interesohesh vetë atje te hipoteka në Tiranë. Ja, ja. Në, ma thuaj edhe një emrin? Ramadan Reçi, nga Gjiri i Lalzit. Po, e mbaj mend. Ramadan, kur të, ose më vonë, pas orës 9. Pa. Thuaj noterit, kontrolloj pak të jelbenja, thuaj, sepse e ka marrë përgjigjen. Kështu thuaj, si kundër ta thash unë. Okej. Okay. Më kupton? Jo, a ka dalë. Po, të kuptoj. Mirë, dhe në varsit përgjigjes na telefono, nesër ose të hënë, kur ta kesh më përmbar. Falemderit. Të lutemi dashur, falemderit e ty. Shkoj me tjetër, drejt fundit të pjesës së tretë emisionit, ora 8:18, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Urdhëroni. Urime për të shfarë. Faleminderit. Kam një këso një gjyqë ndatën 2 maj. Aha. Edhe nuk e kam paraqitur atë të kërkesën që e kam marrë përgjigjen. Se kuptova. Diko tani. Kam një gjyqë ndatën 2 maj, po më ka ardhur kërkesa në shkapari, po të bërë gjyqë ndatën 2, po nuk... Ajo thot atje që paraqitet që e ke marrë kërkesën që të hapet gjyqi. Për të datën 2 maj? Po, në 2 maj. Po, si e njoftuar dhe atëherë kur se ke marrë? Jam njoftuar me telefon në shkapari. Po, e pas ke marrë? Po, e ka marrë, po duhet paraqitesh atje para se të vesh në gjyqi. Ku? Edhe tani unë jam me detyrim paraqitje. Në rast se... Në rast se nuk bëhet gjyqi, do paraqiten prapa atje unë detyrim paraqitje? Po, po, nëse shtyhet patjetër. Do të paraqitesh atje, eh? Po. Nëse shtyhet. Nëse shtyhet gjyqi, eh? Po, për çfarë vepër është? A kështu, a. Po. Një qajnë motor në vogël e kështu. Për alkohol, për tia. Aje. E kuptova. Edhe mund të jepet vendimi, por nëse nuk jepet, pastaj do. E, unë do paraqitem. Po, pa tjetër, pa tjetër që po të paraqitesh. Shpreson që ta heqin. Se nga, të më ka pa misia. Nëse nuk të kanë njoftuar, do të thotë që jo. E, sepse... ka një muaj që më kanë njoftuar. Jo, nëse nuk të kanë njoftuar që për amnistin. Ose ndoshta ta komunikojnë atë ditë në gjyqit. Të lutem ndërruar, shpresoj që të jetë vendim pozitiv. Por me premtimin që s'do konsumosh alkool. Jo me premtimin që s'do konsumosh alkool. Të konsumosh, po pa e marr motorin, pastaj po makinën. Jo, kjo s'kisha. Po shiko. Motori i vogël po. Do të kujdesesh për veten. Po jo, mos bëra asnjë gjë unë atje. Po jo, më jo, po s'ka lidhje të bësh gjë, ai është duhet kujdesesh radh parë për veten, se po kujdeset për veten, kujdesesh edhe për tjetrin pastaj. Nuk kupton, se ka një gjë. Ata që thon se motori është vërtet problem ora. Ata që thon kur hipi motor uni abi nuk ecim me shpejtësi gënjej. Jo, më ishte në natbindje unë asgjë. Sepse motori është adrenalinë vërtet. Imagjino kur edhe hyn pak liçef pastaj. Aty pastaj I believe I can fly. Shumë faleminderit. Asgjë, të lutem, shpresoj që ta heqit atë se aman. Kot. Shkojmë telefon atë tjetër, mirëmëngjesi. Okay. Urdhëroza. Jurëshnet. Faleminderit. Marr nga Mamursi. Aha. E në rreth i Kurbinit, në na kapsi rreth i shtet. Mhm. Dhe shëtë pys, thash, mos kini morë vesh gjonë që atë u bo me këto tërmetit. Azje? Që, fare, a? Edhe... Fare, zojë, për fatë keshë. Bonusin ne kanë hekë që një vitë, edhe për shpisë po pysin fare. Që atë bohet, zdihet. Sa e kemi pjotur për këtë gjë? Dhe gjithmonë a kanë thënë do të marrin, do të dalë, do të bohen, do të kështu, do të ashtu. A fatë, s'ta japi. Edhe i pyti e tjetër kisha unë. Me kënajsi. Kjo amnistia i ka kap këto që janë në gjukat në apelit? Gjo pak, zoj. Amnistia ka dy faza. E para mbaroj me lirimin e me një hershëm të burgosur me para disa ditësh. Pjesa tjetër që përfiton, thjesht ullet dënimin disa ko. Më këtëm, pra kush ka përfituar atë dit që u aplikua dhe ka ndalë me një herë. Pjesa e kategorive që ka përfituar. Pjesa tjetër ullet dënimi pas të. Dhe nuk kam më përfitim. Nuk kam më përfitim. Jo, nga që nuk është i dënuash në gjukat të apelit. E qa, jo, zaj. A rres shpije. Jo, e dashur. Nuk e ka kapë. Ja, sepse është për të dënuar me burg, jo për rres shpije. Okej, okay, faleminderit. A zjetë të lutem, faleminderit e ty për telefonatën. Në shkoj me tjetër.
në përfundim kësaj pjese të drejtë. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Përshëndetje, marrë emisionin me Glodin. Jo, nuk mbaroj. Po, a do mbledhësh? Po, Klodi jam unë. A, Klodi, përshëndetje. Një Klodi kemi këtu, po. Po, më thuaj. Kam një shqetësi. Po. Po, ka lëtë të unë e vjetët të zogut. Po. Një lëtë. Po, një shvëgjim i filumit që shpo me e besit qenë të firme të që majnë gjavarë. O, ku shë aja blejën këtë në Raman? O, ndoshta marri dhe paleje. I marrin paleje. Ndoshta, thash. Ta nuk ka shtet? Kjo është pyetje tjetër, shtet ka. A, pa të ketë shtet, atë e du t'i naloj. Ajo, kërmojnë atje i urë zua e urë zogu. Ta si du të zojnë dhe urat, edhe urat e ndje, du t'i hidhin poshtë. Shume, shume sakt. Ndodh për i kohë është kjo, o? Jo, ja të si kalova, unë po punajnë atje, po marrin gjavër mu. Edhe për jafrojnë rrugës kombit, atër rruga kombit, gëmë, një lumi, atër dhe fillojnë prita, dhe argjojnë lek prap. Që ke punë shumë, që, për që janë të... Nuk e kuptojmë, a... Këtë drejt, këtë drejt. A ka një të metë me këtë punë, a s'ka, ka... Qërëtësim... Këtë drejt dhe shumë mirë... Këtë drejt dhe shumë mirë... Këtë drejt dhe Ke të drejtë dhe shumë mirë bore që e bo Republikën ndërruar. Falenderoj fort. Faleminderit. Ditë të mbarë. Shkojmë me telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Ja. Po. Në fakt është shqetësova, Klodit, kam thënë një dy herë të tjera, ty, prapë motrën Lenije, qoni një gazetar të shikojnë, që shi binde ditha me motrën, ja është tërë brenda, dhe lehen hapër mure, do të zojnë brenda, qoni një gazetar të shikojnë për kruzitet një. Për ku, për ku? Lenije të e motra Lenije, se prente. Aha, e di. Unë kam thënë, në falë të kam qitë. Jo, e di, po. Së është në ashtë mundësia dhe prandaj, por nuk është se e kemi arruar si gjë. Në kupton? Jo, e di, në falë të unë po shqetsoj dhe njëre njëre. A, zi falë, nuk në shqetsoj dhe për kundra zi. Falë njëre dhe një djallë shua. Si? Me të në vërlaj shumë kejkësht. Po, bra. Jo, e di, ne. Pa të të mund. Faleminderit dhe një herë. Shkojmë me telefonatën e fundit të kësaj pjese të tretë, për pjesën e tretë. Theksoj, mirëmëngjesi. Alo. Urdhëro. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam nga Durrësi. Po. Jam zonja që të mora para jave për emrin Zarif Pasku që nuk gjinët në akti pronësisë në hipotekë. Po, dhe bëre shumë mirë që më more. Dhe duhet të bëni një shkres, ju apo nuk e di një person tjetër i autorizuar, në Agjensinë e Trajtimit të Pronave. Jo, ja kam qu, ja bo, po, ja. Ja kam bo. ATP-s? Para dy muje, shpik. Kujt ja ke bërë? Kam shkupi në Teria, dhe kujt? Postova me ke posta male dusë. O, zonj, kujt ja ke bërë kërkesën? Hipotekë. O jo, pra, tani, më dëgjoni mua, po dëgjoni atë që dini. Zonj, Agjencia e Trajtimit të Pronave dhe Agjencia Shtetërore e Kadastrës janë dy institucionet të ndryshme. Më kupton? Dhe ju duhet ta bëni te ATP-ja, te Agjencia e Trajtimit të Pronave këtë kërkesë, nëse nuk ekziston atje ku po thoni. Sepse atje regjistrohet, a më të poja që keni, regjistrohet në kadastrë. Po, e ku të bëjtë ashtë të lutëm? Te Agjencia e Trajtimit të Pronave, ATP. ATP-ja, po. Mirë. Faleminderit. Dhe e ndjekim bashkë. Faleminderit shumë, publicitet, kthehemi pas pak në pjesën e katërt dhe të fundit. Mos u largoni. Jo, kisha një problem, unë kam pasur bazenovë me oficer. Ah. Është. Si? Ka qenë oficer, po. Po. Ka vdekur si një 5-6 vjetë, i kalon dy palamaj. Mhm. Një gjithë si sonë. Se në gjohë dirë të të më apërfitën nga jela amnistia, dhe më përfitim pensionin më kjartë, 50%. Kush? Djali, nusja, broca. Nëse e shtrajtuar me atë pensionin suplementar, bashkëshortja po, 50% të pensionit. Suplementar, kras, përfitimeve të tjera, por që duhet shkojtë e sigurime shoqërore?
Po, më thuaj, pa tjetër. Ka marrë para një javë 10 ditë për certifikatën e shtëpisë. Me emër? Emër Beqir Hasan Gashi. Gashi? Po. Nuk ka dalë akoma Gashi, sa po të kemi përgjigje do ta përcjell vetë. Ok, faleminderit shumë. Ditë mbarë dhe për dy shkoj me tjetër, telefonues. Alo, përshëndetje. Alo. Mirë mëngjesi. Nuk flet, presim pak momente. Pas kemi inspektor nga. Mos hyni pa trokitur. Përshëndetje telefonata. Kemi apo jo? Ka telefon? Ah, ok. Ok, presim pak sekonda. 068-99-00-008-068-654 639. Alo, mi mëngjesi. Mi mëngjesi. Urdrozoj. Jam një zonjë nga Beranti. Po. Këtu në lagje, kam një problem këtu në lagje për pastin. Për? Qfar? Për pastërtin këtu në lagje. Aha. Për plerat. Na reguluan palatet, që kemi këtu shtëpit në rrugë kryesore, shumë i bënd që reguluan, po dhe gjitha mbeturinat i kanë lënë këtu. Po bëjnë 2 muaj, e nuk i kanë eqë. Mbeturin, do më thënë, inertet që prodhuan nga regulimi i rrugës? Po, inertet. Po si kështu? Kanë reguluar këtu, në mes të palateve, dhe nuk i kanë eqë akoma. Ju lutem, ma dëgoni një... është duke u punuar, po kanë mbaruar punime tani? Jo, kanë mbaruar, ka 2 muaj. Që t'i mandë? Ku ndodhë kjo gjëja? Në lagjen Shlirin, në Berat. Në Berat? Në patrujtore, po. Ju lutem, E përcjellim, zërë, falenderoj shumë. Ditë mbarë. Falenderit. Bukur. Jemi në 20 minutat e fundit e emisionit dhe për takimin e sotëm, e premte data 26, kur është finalja, nuk e dim kur është finalja e Kupës së Shqipërisë, si është Egnatia Vllaznia, apo jo? Ha? Jo Tirana, Egnatia. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Jo, më pyetën, nuk doli nga hiçi kjo, më pyetën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëro. Dua të flas pak me këtë gazetarin këtu. Po. Klodia. Klodi. Më thuaj. Kam një problem lidhur me këtë e Albanin. Po. Kam një telefon iPhone 5 6 atë diçka e tillë. Mhm. Edhe ka punuar në rregull. Deri para një muaj në sjell një përgjigje thotë kush aplikoni çdo ditë, aplikoni çdo ditë, i bëra një. Tani ke probleme me numrin apo me telefonin? Jo, nuk më përgjigjet Albania. Ndjen një sketë aty thotë përditësoj çdo ditë, përditësoj çdo ditë e bëj këtë dhe nuk. Dhe që dhja me madhe është sepse po të punoj në kompjuter, po themi, e kam të zgjidhur punën. Me këto të dhënat e mija, ndërsa në telefon nuk... Shiko, fakti që përmendë është 5 apo 6, nuk e di unë si çfarë. Nuk funksionon për shkak të... Sepse ka, telefonët e serive, si që mund t'jen iPhone-ët apo edhe telefonët Samsung, vjen një moment që ndërpritet nga... Pra del jashtë funksionit. 5, 6 dhe ka nevoj për updateimet të reja të cilat nuk përshtaten me llojin e telefonit. Më kupton. Vetëm për iPhone-t e ka se gjithë që i kanë pyet, i kanë më të vjetër. Po mirë, okej, pra po, duhet ndëruar. Po, do të thënë që do të arsye të ndrojmë telefonin shkurt. Po, i ndëruar. Ashtu ë? Po. Po mirë, na i kishte në Albani, në Albani ton ju. Po jo, mos ka lidhje, sta thotë Albania.
Ja, vjen se di çfarë telefoni përdor. Por që kështu funksionon. Do më thënë mos... Jo. Albania të ankojë më bëjmë më diçka t'ju. Jo, ndërru, taksi radë bleshin të ri. E falenderoj. Një të ri, një. Ja, dhe që ishte një lajmë i bukur. Tali më mirë të ta them se sa të shpenzosh pak e nga pak ku doj që të thuash ma regullot që kësë shprish për telefoni. Thjesht ka dal nga seria dhe kaq dhe më thëmë. Më kupton, falem dhe. Me këtë telefon po fletani, apo jo? Po, me këtë telefon. Vjen kese ku të gjoka shumë mirë, në fakt. Po të gjoka të po, edhe mua më apit se unë e kresha të shkarkuar dhe punoja në regull. Ka 2 muaj që më ka bërë të punë. I ka ardhur data e ndërimit e updateimit të këtyre. Faleminderit, nderuar. Hajde, respekt të gjithë mirat. Gjithë mira dhe për ty. Telefonata tjetër, mirëmëngjesi. Për emisionin. Shumë faleminderit. Në datën 9 maj që vjen dalë në pension. Dhe do shkoj të marr librezën. Gjithë vitet e punës i kam në shtet, si në komunizëm edhe në demokraci. Tani këto letrat, unë duhet i qoj të sigurime qoqore, apo të putem të e Albania qashtë? Gjë pak i dërruar, momenti që dikush plotëson moshën për të dalë në pension, qof bura apo grua, ka dy... Po, mima se unë gjithmonë shfrytëzoj mundësin për të sqaruar dhe të tjere, do më thonë e kam parim se dukesh zdo... Nuk kërkom pyetje kjo, je bura apo grua, se kisha në këtë sens. Po them që, sepse besoj që mund ta kenë edhe të tjerë këtë pyetje, dhe këtë shqetësim, ndaj po e përgjithsoj. Po. Aplikimi është i njëjtë, si për burra dhe për gratë. Që do të thotë ka dy faza. E para është aplikimi në Albania me dokumentet që duhen dhe plotësimin atyre fushave bosh që kërkohet në Albania, dhe faza tjetër e dytë, dokumentimi dërguar e dokumenteve përmes postës në sigurime shoqërore, që mund të jetë libreza, në një certifikat, fotokopje karte identiteti gjitha me radhë. Pastaj sigurime shoqërore bën verifikimin e këtyre viteve të punës në bazë të dhënave që ti ke dërguar. Jo se ne duhet ta dërgojmë. Jo, s'ka lidhje, jo. Jo i dërgoj. Nuk është kështu. Mirë? Nuk do ta dërgojmë në librezën të sigurimit shoqërore dhe ata ta kërkojnë në për... Jo, librezën do ta dërgosh të sigurimit shoqërore me post. Me post, jo pasi... Dorazi, se ne kemi këto zyrën... Qikon, unë e di që nuk lejohet Dorazi, por nëse lejohet aty të juve, okej, mund ta bësh edhe Dorazi, s'ka gjë. Është njësoj. Dakord? Iku. Ikim dhe ne, po me telefonat tjetër. Alo? Mirëmëngjesi. Gjodi. Po. Kemi një problem me faturën e dritave. Pse? Vini që shafin dritat, nuk në gjenë faturë për shpija. Si bëhet puna? Maqedonia, Kosova e ka shetë satë me dritat e lejë faturën. Këtu këna nuk është nga shumë njërë mas të oferë. Po pra. Nuk e se sa kini. Ashtu është. E sakt. U bëko, e, shiko. Edhe në Maqedonia, edhe në Kosovë, shef sahabri e be faturën në vend, në prezent. E vërtet. Si të i bëhet nga kësa që vitë, në nga vitën, që nuk është logikshme. Ke shumë të drejtë. Dhe, shiko, Kurdo? Duke, jo duke justifikuar këtë që ndodhë, por për të eqra të merakun tuaj, unë do ju sugjeroja që faturën e konsumit energjisë elektrike ta kërkonit tek përpara se të paguani te një nga sportelet OSHE-s, kur shkoni të paguani, thuaj të lutem ma vendos në dispozicion këtë. Mirë do ishte thashë që të funksiononte duke ardhur fatura përmes atij që paguhet për këtë gjë, por nëse nuk vjen mund ta kërkoni atij dhe ja vendosin në dispozicion. Dakor, në për shembull, vim për fshati, di orgar. Ne nuk e dim se sa kemi, do të kishte 90.000 lekë, a di kemi 20.000 lekë. 50.000. Po pa ne po mund pse nuk mund të gjej ato në shpinë e tim se sa. Të kuptova. Edhe un jam dakord me ty. A nuk ka asnjë rrugë gjithë të po. Fatkesisht jo ndërruar. Ende. Faleminderit aty për telefonatën. Ne shkojmë me tjetër. Mirëmëngjesi. Alo. Shumë mesazhe sot, por gjithsesi e lam tani. Mirëmëngjes. Isha një pyetje për të bërë. Patjetër. Kam djalin në punë shteti. Është i siguruar. Tani do që të punoj dhe mbas dite në punë private, po i siguruar lejohet dy siguracione? Po. Po, zoj. Në regull, falenderit. Të lutem. Falenderit juve. Wow.
Mjafton që dy punësimi mos jetë në të njëjtën orë. Shkojmë me telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Kur duroni? Dëgjova një para telefonus që foli për në lidhje me Ilbenian. Në lidhje me telefonin. Praktikisht është një problem i Ilbenia, se cili ka aprituar aplikacionin e saj Ilbenia. Dhe si rezultati këti upgrade-i, rezulton se një seri versionesh të Android-it, do shta dhe të iOS-ës, nuk janë funksional për këtë aplikacion. Kjo do të thotë se këtë përmirësimi i versionit të Ilbenia's application, nxjerr një sër telefonash smart jashtë funksionit për këtë aplikacion. Që do thotë? Jo, nuk është kështu ndërva. Jo, duhet i detyroj dhe sidomos dëgjo. Pensionistët kanë një punë, po kështu është sepse po jam më thoni. Ja do them unë. iPhone 7 nuk punon as Facebooku, as Instagrami, as WhatsAppi, as Viberi, as gjë tjetër. Çe për çfarë të duhet? Edhe një herë, tani një si pensionist. Edhe një herë. Një pensionist. Po ç'është pjesë tjetër kjo mëndor, unë nuk po them që unë po them pensionistëve blini telefon 1 milion lekë. Se unë s'kam po kështu funksionon, por është procesi i telefonit më ndëruar që e bën këtë gjë. Po nuk është, edhe një herë, nuk është problemi i juaj. Jo, jo, edhe një herë, i ndëruar. iPhone 7 apo themi, meqense e kam personale këtë gjë, jo se e kam unë telefonin ashtu, por iPhone 7 nuk pranon më updateime të reja, as të WhatsAppit, as të Facebookut, as të Messengerit. I Ilbenia ka dhe këtu faj. Po edhe një herë. Vet aplikacioni i Ilbenia nuk ka lidhje me nuk ka lidhje fare as Facebook. Po ndëruar, po ai që ka, ai që ka iPhone 5-ën, flet edhe me djalin që është jashtë me telefon, me Messenger apo jo. Çi duhet atij kur nuk e mban dhe Messengerin? Dëgjoj. Edhe një herë. Se s'besoj që mban vetëm për Ilbenian apo jo. Po më dëgjoj në një moment. Okay. Messengeri, Facebooku, Instagrami janë aplikacione që zgjidhen me dëshirë na përdorues. Po pra, dhe flasin me të afërmit jashtë. Dhe flasin me të afërmit. Pra, nëse një aparat që ata zëprojnë, disponojnë, nuk është në versionin e durë, ai është për të folur me fëmijët, me njerëzit po. Do sa do të jetore, po është diçka me dëshirë e zjevë. Po, normal. Aplikacioni Ilbenia, është një aplikacion i shtetit shqiptar i cili në përmjet të cilit bëjnë aplikacione për lloj-lloj arsyesh. Dhe ky institucion shqiptar që financohet nga buxheti i shtetit nuk mundet që të nxjerrë funksion na funksioni celular të. Jo, jo, s'është kështu. Me gjithë respektin, nuk është kështu i ndëruar. Hajde të themi për problemet e Ilbenias, po këtu s'ka lidhje fare kjo gjë. Po është, është problemi i Ilbenias. Atëherë, është problemi i akshit o zotëri. Domethënë ju thoni që ju thoni kështu që pse prodhohen telefona me touch dhe nxjerrin jashtë përdorimit ata me butona. Po teknologjia avancon i dashur. Edhe një herë, Ilbenia. Kë akshi po përmirëson, updateon. Po pra, updateon sepse me shtimin e shërbimeve aplikacioni i vjetër nuk e mban atë flux. Do updatohet normal. Jo, ma nuk është kështu, nuk është kështu. Mirë dashur, mirë. Mirë. Megjithatë, kjo është një diçka që po që nuk qëndron me gjithë respektin, ë, më beso. Unë nuk kam asnjë lloj unë nuk punoj në Ilbenia, unë nuk merrem fare me këto gjëra, po kur për të sqaruar, kjo ishte më. Po nuk është kështu, pra, po nuk është kështu. Ja, edhe një ekspert IT-s apo ma shkroi që nuk është ashtu tani, së di. Pa, ai eksperti, nuk ka ekspert IT në Shqipëri, tani lërë, nuk ka nojnë diplomë në shkolle ekspert IT. Miro Gjaxh, mirë tha ai te Portokalia. Falem deri shumë për telefonatën, në ditë në barin deruar. Po qarë jo tani, jo. Të lutëm se, po, e bara njërë mos në fyeni në këtë loj, se dy gjëra dijen. Nuk është faji aplikacionit tani se nuk e mban telefoni këtë gjë, se ju të çuditni. Benzi 2023-i thua ti pse bëhet me 7 pistona se nxjerr jashtë loja atë me 4, se ai si mban 7 pistona ai me 4 se 4 vrima ka. Apo jo. Kështu i bie kësaj. Dikur ka qenë Nokia me butona, tani është iPhone e Samsung me touch. Pse duhet prodhojnë këta me prekje, nxjerrin jashtë funksionin ata me butona. Por është cikël kjo gjë. Dhe nëse brenda një aplikacioni shtohen shërbimet, shtohen, nuk mbar më aplikacioni i vjetër. Dhe nuk është qëllimi për të nxjerrë jashtë loje disa celu nese, se u fundon një bisedë kot tani pa
pa sens. Shko me telefonat tjetër, mirë mëgjesi. Urdo? Urdo? Për shëndetje. Për shëndetje të keqen. Urdo, jam një dojnë a Vlora. Aha. Ore, djale, po ca bet aty në spitalin e Vlorës? Qfar bëhet, ma? Një terori pa par. Një terori pa par, një qatë se ma e drejtoresha vlas, si kur ka kapu qëllin me dorore të keqen. Pse, ma? Si kur e ka pronën e sajor, ka hequn a puna gjitha to i fermiere. I ka pezulluar ore të keqen, qa bet këshu? Spas ka na një djala na një drejtor tjetër, po që ngërka jo, vajti 12 vjetë. Merë një masa ore të keqen, njës një njerë, se zguzëm të vemi në spital. Ju një fermiere? Unë jo nuk jam i fermiere, unë jam... qytetare. E jo, dakor, s'ka problem fare, si do që t'jesh, po thjesht të pyeta. Urdro? Thjesht ju pyeta, them, që ju kanë hequn nga puna, po çfarë? Jo, nga puna, mu kanë hequn gjithë ato i fermiere nga puna. Po pse se reagojnë? Qa bën këshua jo? Po pse nuk reagojnë këto i fermiere? Me ku se reagoj? Po ja, si s'more ti, për shumë, në telefon. Po unë jam një qytetare, o t'keqen ku... Po imagino, kur merë ti për i fermiere, pse s'duhet marë i fermiere për vete? A, të marrin një fermiere të? Për vetën e tyre, moj zonjë, jo për ty. A, apo jo? E po mirë të ke qenë. Jo, edhe njërë, mos më kesh kuptohë, se s'po e them për këtë gjë. Po po thëmë, nëse ja largime kështu në mas, besoj duhet ishte bërë problem, më për para. Dhe në këtë kuptime kam që, pëse së shbërë problem? A, së shbërë problem, po ja ku e dyunë, unë strasë për vete se kam vajtu në spital, që për analizat edhe më një terorit me bërtitja jo si kur e kisha... Bo. Bu, më bërtiti ore shëllë si kur isha në një këshu. Vemi për halë ore të keqen, atje nuk e di si kur është. Në spital për halë shkohet. Nuk e di. Nuk e di qa bëhet. Me një orë masa, ka drejtora plot, vajti 12 vjetë, u bësi kotë pashaj atje. Ua, qa u flet një zve ashtu ajo? Mire da, shumë të falendrë shumë dhe të përshëndes. Nuk di të silet ore djallë. Mirë të keqen. Mirë, falendrë dhe njëherë. Presim tjetër telefonuës, mi mëgjesi. Alo? Alo? Përshëndetje. Përshëndetje. Të lutem, po, Klodi jam, po ullë zërin televizor, të lutem. Po, po. Desha për një vërtetim të një shkollet të mesme. Të gjëqare. Po. Shati sot është i braktisur. Kam bi 20 vjetë, është braktisur më shumë. Nuk e gjejmë dot numrin e amzës, regjistrat. Na thonë arkivë, si gjejmë dot. Po tani çfar ju duhet ju? Çfarë dokumenti ju duhet? Një vërtetim që kam mbaruar shkollën 8 vjeçare ka qenë në atë kohë. Po te drejtoria arsimore e rrethit e qarkut. Jo, nuk ishte. Nuk ishte se fshati qen ka i braktisur. Ka mbi 25 vjet i braktisur. Te drejtoria arsimore, çfarë ju than? Nuk ndodhet regjistria e fshatit. Po në Jelbenia? Ka një opcion në Jelbenia, zonjë, për këtë? Po në Jelbenia nuk e kishte, nuk e gjenë, nuk e nëzirte si funksion. Sigur e kam parë? Ka një arkivë, thoshtë që nuk e di, ka shkua në një arkivë, sa thonë në qëndrorit në Elbasan, sa në Tiran. Ja të pyësim, zonjë, dhe t'ju themi nesër, se nuk më është fiksuar... Po, nuk e nga pëmrin? Jo, nesër nga je pëmrin. Më është fiksuar si kur është në Jelbenia, me gjithatë po e verifikoj edhe aty. Në Elbasan a thonë shumisa, që është në Elbasan. Ja, vetëm ai fshat nuk ndodhet në drejtorinë arsimore. Po e mbaj shënime dhe po ju them, dakor? Në emrin e fshatit? Po patjetër. Piskal? Piskaj. Shkolla 8 vjeçare. Piskal, Lukan, Lefter, Laska. Në Ersek. Klas për Ersekën. Okej. Nesër komunikojmë sërish, faleminderit dhe juve. U shkoj me tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo? Përshëndetje? Klodi, përshëndetje. Urdroj dashur. Qa kalove? Si jeti? Si, falim. Ule e zërin e televizorit. Po, e ula, e ula. Falinderit. Klodi, kam një sjarin, të më ke sjaruar një njërën e parë. Burën e kam në kempë dhe merë, këshu, për dritatë, konvesim. Po. Unë kam dalë tani në pension, unë duhet të marrë o Klodit, po... Duhet aplikosh për para se të marrësh. Mi, po mi vete kemi një gotë në gjendje civile, Klodit. Qfar moshe? Gota? Po.
Madhore është 30 vjet. Jo, nuk e merdon. Faleminderit shumë, Klodi, shumë i mirë. Edhe ti je shumë i mirë. Faleminderit. Ditë mbar. Shkojmë me telefonat tjetër, ndoshta e fundit për takimin e sotëm, 068-60-54, 639, 068-99-00-008, për, thuaj se në përfundim të emisionit dhe për sot. Alo? Gjesi, Klodi, si jeni? Mirë, gjesi, si jeni? Mirë, mirë, mirë. Mirë, falenderi, si jeni? Desha të pysë, më falë se po të shqetsoj. Më kanë dollë, jam 192 në këton Tiranë. Më kanë dollë letat e shpisë vetëm për shpinë. Po, aplikimi për tokën, për trualin, është më vetë e zërë. Pra, nuk më ka dollë. A e ke bërë, a e ke bërë aplikimin. Po. Sepse është aplikimi më vetë, ose ndoshta pastaj do tjetë pjesë e ati ligjit që do dalë më për para një vendimi këshillit ministrave dhe pastaj të procedohet. Ku e keni shtëpinë, zonjë? Unë e kam afër bulevardit, afër në stacionit elektrik. Keni pyetur në kadastër që pse nuk të del, sepse ndoshta dihet pjesa atyre kategorive që thash pak më herët. Kam pyetas, nuk e kam e hi, as kam e dal. Unë jam kry familjare, se më ka vdek burri. Sepse nuk besoj të ketë problem, zonjë, përveç se miratimit të një ligji nga Këshilli i Ministrave për të dalë. Gjithsesi do ta verifikojmë dhe do t'ju themi. Unë punoj në spital dhe nuk kam as kohë mu sjell shumë, jam kry familjare. Do pyesim dhe ju kthejmë përgjigje patjetër, por besoj do jetë pjesa atyre zonave që thash edhe pak më herët. Ata jap emrin? Jo, na duhet vetëm adresa që e mora pak më herët e bulevardit dhe kaq. Ti pyesim si zonë. Cila zonë kadastrale është zonë, nëse e ke për kollaj aty? Cila zonë kadastrale është zonë? Për kujtem unë kanë qenë këto te kjo ofër tregu te në stacionit kë për bulevardit kanë qenë tash nuk e di se cila zonë më. Ofër në stacionit rruga Sulejman Çelëmeri. Pyesim neve zonë. Faleminderit shumë. Shumë falë, vetëm falë, Klodi. Ne në punë jemi kështu që nuk ka lidhje me falje. Nëse kemi shpejt e shpejt të fundit e presim, në të kundër të mbyllim. Kemi? Okej, ishte gjithçka për emisionin e sotëm. Faleminderit që na ndoqët, do bëhet pjesë e programit, ne ndajemi këtu për të ritakuar gjatë ditës, lajmit dhe nesër në emision. Kalofshi bukur.